të rrezikshme, sepse doli me të drejta ka 2011-ta nuk e tha po e nën. Në momentin kur u futën fishtrat e arit në furnal e ishtë të qikut, pre këte vinë këto mbetjet të zikshme me qindje shumë të lartë të oksidit të zingut dhe zingu dhe plumbi, më digjoni? Po sigurisht. Po përshka këse jeni në Skype nuk po ju ndërhy për efekt teknik. Kërkojnë ndjesë sepse kam lidhjen e dobët, jam ke tre gëja, nuk jam shumë me teknologjinë. E, anë shkërë, vazhdoj me thelbin. Po, atyre që në ndekë. Atyre për thelbin dhe për shqeton e thelbit, i dashur Flavio. Në majtë 2015-ës, u krijua një malë me këto mbetje të rrezikshme në breg të lumit Shkumbin. Nuk e krijoi qeveria jone asaj kohe, nuk e krijuan ata zyrtarë që japin lehtë disore, që di fare mirë zonja Engji, se si japin si sytë e tyre, por e krijoi ai që voli lopë. Qënëse të futemi të të përgjenë, Flavio, edhe mua përgjenë shumë mënyra jote e të drejtuarit të emisionin me njësorë, kemi nevoj edhe për të batuta. A i që voli lopën e holi një maltë të tilë, mini maltë, qëmë, se nuk ishin 20.000 tonë, po ishin me qindra në mos edhe mira tonë, 200 metra të gjërë dhe 20 metra të lartë, në bregdetin e Shkumbinit. Alo, më ndigjoni? Po, sigurisht, sigurisht. Më falë, se nuk ka nëse ndigjem nga interneti do, faleminderit. Pra, ne dim se ku kanë shkuar le të themi 3400. Po ndërkohë furnalta me sistemin e tutave prodhonte me mira ton të tjera dhe ne kemi këtë edhe nga ato të ati që e foli lokun. Zoti Çoçoli, për efekt kohe, për efekt kohe dhe shikusish, a është transporti dhe trafiku dhe kontrabanda e mbetjeve të rrezikshme front i ri pune për përfitimi ilegale nga njerëz të qeverisë, pranë qeverisë, të lidhur me qeverinë? Mund të ketë dhe njerëz të lidhur me qeverinë, po përfitimi kryesor është i vjedhësit të lopës, sepse në qoftë se firmës private po thoni. Ti e shet për oksid hekur i pikërisht. Pra për një mbetje të parrezikshme, e cila kushton 1.142.000 dollar tani që flasim, 816 ton. Dhe i shet si oksid hekur i diçka që ti paguan vetëm, do më thënë, merë vetëm 21.000 euro për t'i eksportuar, atërë këtu realisht kemi dhe... Kemi gjiro legisht, e këtër. E qartë, e qartë. Nëse më lejon në gjute ma, zoti Çoçoli, do e arjap fjallë. Edhe 10 sekunda, Flavio. Po, 10 sekunda. Nëse më lejon. I pas regullave të Olafit, sa herë që kapen këto, është kompania që vjetë lopën, vjetë si e lopës, që paguan gjitha hargjet e dërgimit në brapsht të malit, edhe të... Absolutisht e qartë, zoti Çoçoli, atëre, për të kaluar te Hasanin. Faleminderit. Faleminderit juve.